kemi thënë që Kosova nuk do të bëhet e pavarur, por me pazaret në Vjenë, ajo pavarësi nuk do të jetë as e plot as e vërtet. Pavarësia matet me integritet territorial dhe të kufive, me sovranitet, me ushtri, me ulse në OKB e kështu me radhë. Pra nuk kemi thënë që s'do të jetë pavarësia, por do të jetë vetëm në emër, do të jetë vetëm në letër e jo në përmbajtjen, në substancën e saj, dhe pikrisht ashtu ka dalë. Nuk ja kemi qelluar sepse e kemi ditur. Ndërka që ju po provoni t'ja qelloni, po ju po ja huqni vazhdimisht. Se nga kjo parajsa që po thoni që e keni kriju në Kosovë, veç në muajt e fundit ka nikur 200.000 qytetarë të Republikës. Thatë që ne duhet lobojmë. Unë nuk kam qenë në qeveri asnjëherë, po edhe nuk jam njeri i lobimeve. Njerëz dhe lobimeve, njerëz të korridoreve. Fjala lobim rrjedh për fjalës lobi, që të më thonë holl, paradhon, kthim. Unë nuk jam i tillë. Ashtu jeni ju. Njerëzit që lobojnë përshpërisin në vesh të njerëzit e tjerë dhe mundohen të impresionohin të tjerët për të nxjerrur në favor në rastin e juaj personal. Prandaj unë nuk jam njeri i lobimeve. Ju edhe facolli, ajo është tjetër regjistër. Ju në për negociata veç e keni zvoglu ato, nuk e keni rrit. Neve pavarësia në ka taku, po ju i keni dhonë 5+1 komuna dhe 45 zonat veçanta. Nuk është teori e lojës kjo. Edhe mu nuk, se menoj që kjo është një punë shumë serioze, e menoj që ju s'jeni serioz. Hajde familje, bësë familje i ju. Sa i përket marrëveshjes Vlanit me 10 shtator, askund fjalën Serbi nuk i kinë marrëveshje. Me realizojnë. Ne themi me udhëheq dialogun, por themi dialog prej poshtë, me Serb të Kosovës për zhvillim i hapur demokratik. Fjalën Serbi nuk e kinë marrëveshjen e 10 shtatorit. Lexoj edhe një herë, mos e lexo vetëm mediat që i financon ti vet. Lexoje edhe tekstin e marrëveshjes. Ky kryeministër pa thënë edhe që kur do të dialogohet për veriun e Kosovës. Tash kemi përfunduar të dialogu politik me Serbinë, që nuk është vetëm për veriun e Kosovës. Deputet Kuvend Kosovës që ende i mbani shpresat të ky kryeministër, edhe sa herë duhet na gënjej kryeministri Thaçi që ta kuptoni se bëhet fjalë për një gënjeshtar. Tashmë gënjeshtat e tij më të reja nuk flasin asgjë të re për karakterin e tij, sepse karakteri i tij prej gënjeshtari provon veç se gënjeshtra të reja. Regjimi pasor i Kufit shihet si precedent, se nëse një gjë e tillë arrihet, atëherë ky rast vërtet mund të përdoret për ta me si një precedent pozitiv i domosdoshëm për të zgjidhur mosmarrëveshje ndërshtetërore. Nuk është bashkëpunëtor me Serbinë, vetëm ai që para luftës ose gjatë luftës raporton te stacion policor se kush ka armatim në fshat ose kush po shpërndan trakte armiqësore. Bashkëpunëtor është ai sot i cili merret vesh me dashiqin për çështjet brendshme të Kosovës e për interesat të Serbisë. Marrëveshjet me Serbinë në Bruksel janë marrëveshje personale të Thaçit. Dashiqi ndoshta e përfaqëson Serbinë, jo edhe Thaçi Kosovë. Faktorëve ndërkombëtar që janë lart dhe në fund, ju kisha bë thirrje, mos e përkrahni vetvendosin. S'keni nevojë ta përkrahni vetvendosin, por flisni të vërtetën për ta kriminala, se ju i dini shumë mirë kush janë ta. Ju e dini korrupsionin, krimin e organizuar, edhe i dini gjitha krimet që i kanë bërë këta. Ju s'po flisni. Pra, ju flisni të vërtetën. Ambasadori amerikane, zoti Zhboga, të gjithë deputet, të gjithë ambasadorët, ju e dini çfarë kriminala janë ta propomeje. Por ju duhet të flisni. Flisni të vërtetën, s'ka nevojë ta mbështetni vetvendos. Serbia veç luftën e fundit i ka vrarë 12.000 njerëz, janë afër 20.000 ferra pënume, janë 2.000 halak pa gjetën, kufomat e të cilëve ndodhen diku në Serbi, janë varreza masive, janë për shkritorin e ikut, i kanë ndjek, i ka deportu jashtë Kosovë afër 1 milion, e për 1 milion i ka shqip në shtëpive të veta, edhe tash prapë Serbia me vendosë për Kosovë. Kanë shpall Kosovën pavarur, nuk e kanë shpall këtë më kënë ushtri. Kanë mujt 400 milion, vini herë shpallit privatizimit më i madh, por nuk e kanë pasur në këtë gjë. Po veç deshta diçka më thonë se shumë shkurt, është që zoti Seferati vjen te Mitrovicës. Një person i cili ka qenë në ekzekutiv në komunën e Mitrovicës dhe nuk e ka integruar qytetin e Mitrovicës, tash po shumë në dezintegruar në Maron. Po këtë është prandaj.
Unë ju bëj thirrje qytetarëve të Gjilanit, Dardonës, Novobërdës e Prishtinës që zotrin Saldi Ferrati e kanë kundërshtar të madh edhe të tyre të ardhmërisë së mirë të tyre. Pse? Sepse nuk mjafton me thonë zgjedhje 37% e kështu me radhë. Ti po bjen vendime dhe përgrejtë tash. Kur gjë zoti Ferrati mos mushit me bo, me thonë shumë fuqi. Mos mushit me bo mirë, mos bëni. Mos i zbatoni që të decentralizojmë në